Pakdit pasi Ministria e Bujqësisë lejoi lëvizjen e paktive drejtëtorëve në Librazh, është shfaqur sërish sëmundja e dermatozës nodulare. Rasti është konstatuar nga një veterinar në një dyqan të këtij qyteti. Ai ka njoftuar autoritetin kombëtar të ushqimit dhe më pas ka ndjekur procedurat për eliminimin e kafshës dhe groposjen e saj. Ky është rasti 5 i shfaqjes së dermatozës nodulare në qargun e Elbasanit brenda këtyre muajve.